Zotë Merkoçi, çfarë ndodh nesër në një ditë të rëndësishme proteste ku I gjithë bashkimi evropian dhe Ballkani Perëndimor janë në Tiranë, me të njëjtin ka kemi dhe qartë, po ndryshe nga po unë e kam deklaruar më përpara. Po, më thuaj. Samiti nuk bëhet as për të mbyllur se nuk mbyllet me dry tranzicionin në Shqipëri. E para jemi vendi më I korruptum në botë. Jemi vendi I cili kemi trafiku më të madh të njerëzve. Jemi vendi që jemi me trafikun e drogës, dhe këto janë gjitha raporti I Departamentit të Shtetit, po dhe të Europës, por samiti ka një qëllim nesër. Ato unë kam deklaruar para një javë në një media tjetër, dhe qëllimi I samitit është për t'i thënë stop Ballkanit hapur. Ky është thjesht vetëm për t'i thënë stop Ballkanit hapur, dhe kjo nuk diskutohet. Do ta shifni në fund samitit nëse nuk do dilet me këtë konkluzion. Konkluzioni vetëm I këtij samiti është për Ballkanin e hapur. Të gjithë e marrin sikur është një arritje e madhe e Shqipërisë, nuk është arritje e Shqipërisë. Shqipëria është zbret poshtë më poshtë. Shqipëria është një nga vendet ku ka emigrimin për bukën e gojës, emigrimin për bukën e gojës më të madhe nga kjo keq drejtim I kësaj qeverie, sepse të gjithë qeverit në Shqipëri kanë bërë një mëkat shumë të madh dhe vazhdojnë ta bëjnë mëkatin shumë të madh. Kush nuk zbatojnë kushtetutën e Shqipërisë. Kushtetuta e Shqipërisë thotë, shteti duhet I mbroj jetën shtetas vetë-vetë. Jeta e shtetas vetë-vetë mbrohet, duke ju siguruar ushqimin dhe strehimin. I vetëmi vend, ku nuk kam minimumi e ti, kam tre javë që dalun atje para kryeministrisë, asë jone nuk e hap gojen, asë partia ime nuk e hap gojen. Jemi I vetëmi vend në Europë që ne nuk kemi minimumi e ti, si do ta mbyllësh tranzicionin ti pa një minimumi e ti? E di sa është minimumi tek Shqipëria apo? Minimalisht është 5000 lekë. Dhe këta japin nga 40000 lekë. Dë vjetra. Japin asistent të jetoj. Me atë do paguaj ujë, drita, drejtësit tanë dhe I fusin në burg njerëzit se nuk paguajnë dot dritat. Dhe ti pretendon di se Shqipëria është vaçë me lule. Unë prandaj kam qytur Ramën me nuk korridoresh, sepse shkon anë që ça raporte A thuti se Shqipëria është shumë e bukur. Okay. Dhe protesta do t'i tregoj, sepse ne jemi dhe pak vend eksperimentale, se eksperiment është bërë për këtë, edhe për reformën drejtësi, eksperiment është. Është eksperiment që është bërë reformën drejtësi në Shqipëri, prandaj dështoj. Se është eksperiment, dështoj. U bëj një eksperiment, ne jemi vend eksperimental. Është dështuar? Ka dështuar? Reforma drejtësi? E kam trumbetuar më të madhe. E kam kërkuar që ditën e parë kur ka fillu, sepse është një reformë e njësur pa bazë ligjore dhe bëri të mundur që të ndryshojnë 58 nene në kushtetut. E kuptoni që kemi bërë në apërë? E qartë. Ne kemi bërë që jam fut në salë, kur kanë votu kushtetutin, jam fut njëz me pranga në salë me votu kushtetutin. Kjo është, a ku ka ndodhë me nej vend tjetër? Ku ndodhë me nej vend tjetër? Jemi vend eksperimentalin. Na bëjmë eksperimente. Qajmë se si do të shkojnë partia, tre partia, pes partia, qatë dunë, populli, leti I tregoj që kjo qeveri është e keqë. Pra ne kemi kundër qeverisë. Nuk ka asgjë të keqe se protesta bojnë gjithë botën, nuk bojnë qametin se... Pa tjetër, mirë.